Alban, për çfarë do luftojnë dy grupet në Partinë Demokratike me 14 maj? Retorika duket më e fortë mes Vedi se sa me zotin Rama dhe qeverisjen e tij. Para se të përgjigjem kësaj pyetje, ka një shpjegim të thjeshtë tek situata e Partisë Demokratike dhe nuk duhet të devijohet nga disa realitete. Së pari, një, duhet përgëzohet qëndrimi jashtëzakonisht i fort, koherent, dhe ndoshta askush nuk e kishte parashikuar të zotit Ali Beja, i cili është për të përgëzuar nga demokratët, por në një kohë të ardhme do të përgëzohet nga shqiptarët, sepse do të përgëzohet historia me vërtet sepse e ka bërë atë kaos dhe i dhe të këndrim. Por ka dhe një realitet të dytë, të Partisë Demokratike. Disa antarë kryesi, disa deputet të Partisë Demokratike, jo vetëm që nuk kanë respektuar obligimet që kanë pasur, por kanë bërë rolin e skuqit të Partisë Demokratike, duke mos pranuar që të dalin të pallafaqohen në media, të mos dalin të bëjnë transparent qëndrimet të Partisë Demokratike, mos dalin të informojnë në opinionin publik dhe demokratët për situatën që është e Partisë Demokratike. Ky grup skuqësh, të cilët kanë shpritur se kush do jetë fituesi dhe të bëhet fituesi, në të ardhmen të Partisë Demokratike duhet të ketë një reflektim të thellë për këto lloj elementesh, të cilët nuk i shërben as vetvetes, as Partisë Demokratike dhe nuk ndërojnë as kohë për cilën e kritikuar të Partisë Demokratike. Kujt po i referohesh? E di shumë se keni hequr ju gazetarët për të thirrur antar kryesia apo deputet Partisë Demokratike dhe gjithmonë ju kanë refuzuar që të vinë përballë në opinionin publik dhe të japin alternativa dhe të shpjegojnë arsyeën e cilën ndodhet Partisë Demokratike. Pra, kjo është ja vërtet e cila nuk duhet të mohuar. Dhe kjo është ja vërtet e cila duhet... Referohet grupimit të zotit Ali Bejaj? Zotit Ali Bejaj. Për zotit Ali Bejaj ka pikrisht për ata që mendojnë që janë Partia Demokratike e vërtet. Nuk mund të qëndrohet, nuk mund të fiton betejat me soft power dhe duke qëndruar në për kafenet e Tiranës, me shpresën se kush do të fitoj me atë dhe jemi ne. Kjo nuk funksionon. Politika është një sfidë, leadership është një sfidë. Njeriu ka disa parime dhe ideale më të vetë për cilat justifikon aksionet e tij. Njerëzit që janë as peshë dhe as mish nuk i duhet as Partisë Demokratike dhe as të djathës shqiptare. Kjo është ajo që ka pasur them dhe ta them. Përse për këtë të dytës? E dyta është fare thjesht, ajo që tha dhe e ndërrua që është panisht. Partia Demokratike e kam thënë dhe kam edhe po e them dhe disa herë tjera. Nuk duhet të ketë qëllim vetë marrjen e pushtetit. Sepse nëse ne e marrim pushtetin dhe nuk kemi ndryshe nga Rama, dhe nuk kemi ndryshe nga ajo që ishim e para 2013, dhe nuk reflektojmë dhe nuk japim sinjali që do jemi ndryshe dhe nga ajo që jemi sot, ky lloj pushteti do të ishte thjesht një rotacion i trishtueshëm dhe do t'ju shërbente vetëm niveleve makropolitike dhe nuk do të sillte asnjë lloj ndryshimi në qeverisë apo në modelin e qeverisë. Pra Partia Demokratike ka një detyrim për të reformuar të djathtën që se ka bërë në nivel filozofik, dhe e dyta, për të aplikuar ato filozofi në nivel praktik. Dhe aplikimi e saj bëhet në autor të ri, me djem edhe vajzat cilët kanë kapacitete profesionale, intelektuale, vinë nga trashëgimitë të djathtës, nga bindet të djathtës i cilët kanë energjinë dhe vendosmërinë për të ndryshuar Shqipërinë. Dërsa përsa i përket grupimi tjetër si pas meje ka një fillim të vetë. Të qëndrojmë me çdo kusht në pushtet, sepse nuk ditë bëj gjë tjetër përveç se pushtetit, se vetëm atë ka bërë në 32 ditë të tranzicionit.